Mëngjesinëse ejtës, Ministri i Arsimit Arberien Agafci, ambasadori austriak, përfaqësues të Agjencisë Austriake për Zhvillim e profesionist nga fusha arsimit umblodhë në këtë salë. Kjo për të bërë lancimin e programit SHARE, apo arsimi lartë dhe ulumtimi qëndrueshëm në Kosovë. Ambasadori austriak George Schnetzer e quaj të këtë një projekt të rëndësishëm, dërisa bëri të ditur se Austria është një ndër donatorët më të mëdhenj në fushën e arsimit. Po theksoj se kemi dizajnuar këtë program me Ministrinë e Arsimit dhe Universitete Publike duke u ndërtuar me rezultate konkrete. Me programin SHARE dëshirojmë të kontribuojmë në një arsim të lartë të qëndrueshëm të bazuar në dëshmi në përputhje me fushën evropiane të arsimit të lartë. Do t'i mbështesim intervenimet që do t'i konsolidojmë dhe kornizën ligjore, qeverisjen në arsimin e lartë në mënyrë që ta lartësojmë gjithë përfshirjen në tregun e punës dhe e promovu barazinë gjinore. Kurse Ministri Agafci tha se kjo platform do të mundësoj reformat në arsimin e lartë. Ky projekt po vjen si vazhdimsi i projekteve paraprake, Heras dhe Heras Plus, do t'jeti fokusuar në politikat e përbashkëta që si ministri i kemi edhe harmonizuar në mënyrë që projektit mundësoj realizimin e synimeve tona si ministri në reformimin edhe avancimin e arsimit të lartë. Para të praninshmeve u dhanë detajet e platformës SHARE. E kemi një qasje të daluar, pra nëse me Erasmus Plus kemi ofruar outpute specifike këtu, do të qasim me reforma në sektorin e arsimit dhe hulumtimit, veçanërisht në financimin e bazuar në performancën, e që është diçka për herë të parë. Mes tjerash, këtu u bë e ditur se në 3 vitet e ardhshme, ky projekt do të prek aspektet thelbësore të arsimit të lartë, ku rezultate do të jenë të dobishme dhe pozitive. And sometimes we also had